kanë qenë pjesë e ushtrisë shqiptare në misione në Afganistan, Irak apo shtete të tjera. Por pasi kanë mbaruar shërbimin dhe kanë marrë vlerësime nga drejtuesit, jeta civile për ta nuk ka qenë e lehtë. Një pjesë janë inkuadruar në punë të ndryshme që lidhen me këtë profesion. Por fatkeqësisht, disa prej tyre janë bërë pjesë e krimit të organizuar. Grupe të ndryshme hetimore kanë zbuluar se janë disa ngjarje të rënda kriminale që kanë ndodhur në Shqipëri dhe autorët e tyre rezultojnë të jenë pikërisht disa komando ushtarak. E fundit ishte krimi i rënd në Elbasan të hënën e 8 qershorit, në të cilin u plagos rënd Ardian Çapja, një personazh i njohur i botës së krimit. Arma e përdorur ishte një automatik sniper dhe autori i saj mendohet se është pikërisht një nga ushtarët komando që ka shërbyer në Afganistan dhe Irak. Gazetari i Kronikës së Zezë së grupit mediatik Fjala, Elvis Myrto, ka siguruar detaje vërtet shumë interesante nga hetimi i bërë nga oficerët e policisë gjyqësore dhe prokurorët. Shkrimin e plot e gjeni në gazetën Fjala dhe në Fjala.al. Çelja e negociatave me Bashkimin Evropian i ka bërë bashkë krerët e institucioneve kryesore në vend, pavarësisht divergjencave mes tyre. Këshilli Kombëtar për Integrimin miratoi dje një paketë me 15 detyra që duhen kryer deri në fund të vitit. Kërkohet ngritja e gjykatës kushtetuese, e cila do të vendosë për lishmërinë e zgjedhjeve lokale 2019, ku opozita nuk mori pjesë. Presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama dhe kryeparlamentari Gramoz Ruçi u takuan dje në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për Integrimin, duke shfaqur angazhimin për këtë proces, pavarësisht divergjencave të forta që kanë marrëdhëniet mes presidentit dhe kryeministrit. Këshilli drejtohej nga përfaqësuesi e opozitës parlamentare Rudina Hajdari, krerë të institucioneve të tjera, si dhe kryenegociatori shqiptar me BE-n, Zef Mazi. Mosprania e opozitës u ngrit si shqetësim edhe nga vetë kryeministri Edi Rama, i cili tha se në këtë tryezë të Këshillit duhet të ishte edhe opozita, pasi është alternativa qeverisëse. Personat që kanë shërbyer në shërbimin informativ shtetëror për 25 vite dhe janë mbi moshën 57 vjeç, do të largohen nga puna. Efektivet e shish do të marrin gjysmën e pagës neto deri në momentin që mbushin moshën për të dalë në pension. Aktualisht në shërbimin informativ shtetëror janë punësuar me pagë 998 punonjës, sipas shkallës hierarkisë nga drejtuesi, zëvendës drejtuesi, inspektori dhe nën-inspektori. Gazeta Fjala disponon projekt ligjin për statutin e punonjësit të shërbimit informativ të shtetit, të ndryshuar, të cilin Këshilli i Ministrave e ka depozituar në kuvend. Sipas draftit, efektivët duhet të kenë mbushur moshën 57 vjeç dhe të kenë kryer 25 vite shërbim në strukturat e shërbimit informativ shtetëror, AISM, SHQBA, strukturat e Ministrisë Përgjegjëse për Sigurinë e Rendit Publik me status policor, si ushtarak i shërbimit aktiv të përhershëm dhe në strukturat të tjera shtetërore me gradë policore ose ushtarake. Trajtimi financiar pas ndërprerjes së karrierës përfitohet me kërkesë të punonjësit ose kërkesë të titullarit të institucionit përkatës dhe miratohet nga Komisioni i Posaçëm. Përbërja dhe kriteret e vlerësimit të Komisionit të Posaçëm përcaktohen me urdhër të drejtorit të shishit, duke qenë se në ligjin organik strukturat e shish janë të klasifikuara. Aktet e marrjes së tokës në pronësi para hyrjes në fuqi të ligjit të ri për pronën do të regjistrohen dhe do të zhndërrohen në OTAPI, pa ju nënshtruar asnjë verifikimi nga Agjencia Shtetërore Kadastrës. Ndërsa për personat që kanë marrë tokë bujqësore dhe nuk kanë asnjë dokument pronësie, Neni 12 parashikon kushtet për kalimin në pronësi pa shpërblim të tokës bujqësore. Përfitojnë kalimin në pronësi pa shpërblim të tokës bujqësore subjektet që janë përfitues të tokës në pronësi ose përdorim, sipas akteve nënligjore që kanë rregulluar marrëdhëniet juridike të ndarjes apo dhënies në përdorim të tokës bujqësore të vitit 1991 e në vazhdim. Në një intervistë për gazetën Fjala, Eglantina Afroku, përgjegjëse e sektorit të kontrollit tekniko-ligjor në drejtorinë e përgjithshme të ASHK-s, shpjegon rrugën që duhet të ndjekin qytetarët për të marrë tapit për tokat bujqësore dhe procedurat që duhet të ndjekin pronarët e ndërtimeve pa leje për të marrë tapit e shtëpive. IKMT dhe Policia e Shtetit ka nisur në orët e para të mëngjesit të sotëm një aksion për goditjen e ndërtimeve pa leje në vijën Bregdetarit, Velipoj, Shkodër dhe në Karburun të Vlorës. Ky lajm është bërë ditur nga Ministria e Brendshme mëngjesin e sotëm, teksa thotë se në aksion janë angazhuar 10 forcat të IKMT dhe të policisë, të mbështetura nga mjete për shembjen e godinave në plazhe. Ndërsa përveç prishjes së ndërtimeve në pa leje në këto zona, do të ketë procedim dhe ndëshkim me gjobë për subjektet në shkelje. Ndërkohë, IKMT dhe Policia e Shtetit vijojnë punën për evidentimin dhe parandalimin e ndotjes mjedisorë në lumenjtë e vijave ujore, si dhe ndëshkimin e çdo kundravajtësi, përprerjen e pyjeve apo dëmtime të tjera mjedisore dhe njëkohësisht fton qytetarët e mejta të denoncojnë shkeljet në numrin 112 ose përmes komisariatit digjital. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka thënë sot se vija bregdetare nuk duhet të preket nga palishmëria. Leshaj së bashku me Ministrin e Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosin
mblodhën task force-ën dhe dhanë disa porosi për mbarvajtjen e këtij sezoni. Leshaj tha se përveç policisë së shtetit, IKMT-s ka një rol të madh në mbarvajtjen e këtij sektori edhe prefekturat. Ai shtoi se të gjithë institucionet duhet të bëjnë detyrat e tyre. Një tjetër aspekt që do angazhohet policia e shtetit është siguria në plazhe, siguria në ujë. Kemi pasur raste kur mjetet lundruese kanë shkaktuar dëme në ujë. Prefektët duke nisur nga sot duhet të azhornojnë planet, të japin detyrat dhe të ndajnë përgjegjësitë, u shpreh ministri i Brendshëm. Janë konfirmuar 42 raste të reja pozitive me koronavirus të regjistruara në 24 orët e fundit në vendin tonë. Ky është numri më i lartë që nga fillimi i pandemisë, pas rekordit të dieshëm që u regjistruan 36 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se nga këto 42 raste, 21 janë konfirmuar në Tiranë, 1 në Puk, 2 në Berat, 3 në Krujë, 9 në Shkodër, 4 në Durrës dhe 2 në Lush. Nga kjo rritje e madhe pritet që të bëhet mbledhja e komitetit të ekspertëve, ndërsa totali i prekurve në vendin tonë me rastet e sotme shkon në 1341 të infektuar. Presidenti Amerikan Donald Trump ka njoftuar kryetaren e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi dhe presidentin e përshkohshëm të Senatit Chuck Grassley se forcat e Shteteve të Bashkuara do të vazhdojnë misionin e tyre në Kosovë. Përmes një letre drejtuar këtyre dy zyrtarëve, Trump ka thënë se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të kontribojnë në forcat e KFOR-it, të udhëhequra nga NATO-ja, në bashkëpunim me autoritetet lokale, partnerët bilateral dhe institucionet ndërkombëtare për të penguar ripërtëritjen e armiqësive në Kosovë. Ai ka përmendur se aktualisht, në kuadër të misionit të KFOR-it, janë të angazhuar 460 ushtarë amerikan, nga 4.000 persona sa janë në total. Në mars të këtij viti, dy senatorët amerikan, David Perdue dhe Rand Paul, patën thënë se SBA duhet të rishqyrtojë praninë e saj në Kosovë, nëse kjo e fundit nuk e shfuqizon tarifën 100% ndaj mallrave të Serbisë. Disa liderë europian, përfshi kancelaren gjermane Angela Merkel dhe presidentin francez Emmanuel Macron, kanë bërë thirrje Bashkimit Evropian të shqyrtojë mënyrat për të përgatitur më mirë për pandeminë e ardhshme të koronavirusit. Përgjigje kaotike ndaj koronavirusit të ri, nga i cili deri më tani në BE kanë vdekur 184.256 persona, ka ngritur pyetje në lidhje me nivelin e gatishmërisë dhe nxorri në pa nevojën për një qasje evropiane në kontekstin e valës së dytë të pandemisë, thuhet në letrën drejtuar kryetares së Komisionit Evropian. Letrën dhe të tjera e nënshkruan edhe kryeministrat e Polonisë, Spanjës, Belgjikës dhe Danimarkës. Kryetarët e shteteve dhe qeverive të BE-s më 19 qershor do të diskutojnë për pandeminë e koronavirusit. Organizata më e lartë e futbollit botëror zbriti në skenë për të folur mbi një çështje të ndjeshme për këtë sport, mbi merkaton e klubeve që pashmangshmërisht ndikohet nga pandemia. FIFA dëshiron të caktojë një datë të përbashkët për fillimin e transferimeve, një vendim që nuk është i favorshëm për shumë klube dhe disa lojtarë, kontrata e të cilëve skadon në 30 qershor. FIFA ka shprehur mendimin e saj për një sezon që do të zgjatë gjatë gjithë verës dhe me çështjen e kontratave që skadojnë në fundin e këtij muaji. Ideja e institucionit më të madh botëror është që të mos lejojë lojtarët të ndryshojnë skuadrat para se të përfundojë sezoni, duke zgjatur në mënyrë efektive kohëzgjatjen e kontratave. Për ta bërë këtë, FIFA dëshiron të krijojë një datë të përbashkët për fillimin e transferimeve. Tenisi zviceran Roger Federer nuk do të jetë në fushat e mban globit këtë vit. Ai do të qëndrojë në pushim të detyruar deri në vitin 2021, vitin kur ai mbush 40 vjeç, pasi operacioni i gjurit e le atë jashtë planeve për US Open dhe French Open. Federer ka konfirmuar se do të humbas pjesën tjetër të sezonit 2020, pasi i është nënshtruar operacionit astroskopik të gjurit, por ka siguruar tifozët se ai do të kthehet në kohë për 2021-shin. Disa javë më parë, pasi pësova një dëmtim gjatë rehabilitimit tim fillestar, më duhet të bëj një procedurë shtesë të shpejtë artroskopike në gjurin tim të djathtë, ka deklaruar tenisti. 38 vjeçari arriti në gjysmëfinalen e Australian Open në garën e tij të fundit në një Grand Slam në janar, duke humbur më pas ndaj Novak Djokovic. Dalja publike e Federer do të thotë se turneu tjetër i madh që ai ka të ngjarë të luajë do të jetë në 2021 në Australian Open. Për lajmet më të fundit, analizat politike, sociale dhe ekonomike na ndiqni në faqen online të grupit mediatik Fjala, fjala.al. Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është emisioni Hard Talk dhe unë jam Roland Qafoku. Hard Talk nga Roland Qafoku, në grupin mediatik Fjala, në web Fjala TV dhe në fjala.al, në Facebook dhe YouTube. Politikan, analist, gazetar, personalitete të fushave të ndryshme në një përballje të fortë për temën më të rëndësishme të ditës, politik.
Është kënaqësia ime që t'jem ftuari juaj i parë dhe ju përshëndes të keni sukses në këtë emision. Si mund të qetësoheshit juve vetëm në 2 muaj? Pikërisht për të mbrojtur shëndetin e tyre. Kronik. Si mund të jesh i kthjellët me gjithë këto ngjarje kaq të rënda për vendin? Po kthjellësia, besoj unë, vjen gjithmonë nga balanca e brendshme. Si po qeveris Partia Socialiste? Si po qeveris kjo mazhorancë? Po qeveriset të mirë, po them. Ekonomi. Ne si forcë politike paraqitemi me një program politik dhe ekonomik. Premtimi ynë është për taksa të ulta, kemi thënë taks 9%, taksë e sheshtë. Duam të jemi tërheqës për investimet e huaja. Histori e të tjerë. A ju mungon babai? Po, normalisht, çdo sekond mungon. Kur ai kur kishte një gjë betohesh për kokën e Rudinës? E di këtë? Jo, nuk e di. Në një emision të ri me teknologjinë e re online. Në ndiqni çdo të hënë dhe të enjte, ora 18:30, Hard Talk nga Roland Qafoku.